Elli gati. Qa po piqet? Ky është kec. Keci kujt? Ku e merrni? Në Lunxhëri, komplet të zonës. Keci I pjekim Lunxhit. Vetëm me dru, as qymyr, me as gaz, me asgjë. Por dro dhe kjo është furra. Shikoja si funksionon. O, sa bukur. Qa po bën tani? Qa është bërë Ky këtu? bëhet vetëm prush gati. prush. Dhe ti e vetëm bën për të pjekur mishin, për asgjë për tjetër. mishin. Po. O, sa bukur. Do të thënë, sot ditë jave ti je në punë normalisht. Normalisht, po. Plot. Që, më the janë kryesisht shqiptar, do të thënë njerëz që do na përcëllosh për pak. Ishte shumë bukur, po na përfloj. Do me thënë janë njerëz që e din vendin dhe i thonë njëri tjetrit edhe vin këtu. Thonë Do shko te vendi i përhapet dur. fjala vet. Se mua më thanë, shko patjetër në Valeret e Guri. Po. Më thënë, unë nuk e dija ku po vija. Urdhëro, ti shikojmë edhe te byrekët brenda, kjo është pjesa tjetër e kuzhinës dhe çdo gjë është e ndarë me sektoret. Kjo është sektori mishit. Këtu është vetëm që piqet mish. Vetëm mishi Vetëm këtu. mish. Po këtu? Këtu ke të byrekëve dhe mishi që rri i piqet. Urdhëro. Ja, byrekët janë gati. Edhe kjo është Byrek me furra lakra. që piqet komplet me dru. Edhe kjo është për byrekët. Po. Furra e byrekëve është më vete. Është duke u pjekur ndonjë aty? Aty duhet të ketë kukurec tani. Kukurec, ta shikojmë çka është kukurecin? Po ja e hap unë. Punojnë shumë veta me ty? Po, Janë të zonës? po të gjithë të zonës. Të gjithë të zonës. Ti ke qenë jashtë dhe ke ardhur? Jo, jo, jashtë jo. S'ke qenë jashtë? Jo, asnjëherë. Që ke çudi, se të gjithë këtu kanë ikur kanë ardhur. Po pse duhet ikësh jashtë? Po, kur punon dhe këtu? Mund të ka ecur mjaftueshëm, nuk e pas arsye ti. Jo, jo. Po ku e more zanatin? Ku e mësove këtë? Se s'është kollaj. Unë e kam nisur që i vogël. Unë nga kukureca nuk marr vesh. Kjo është e bërë apo po bëhet? Kjo po bëhet. Po bëhet. Do mund të prisha punën këtu tani. S'është zbërë as gjysma akoma e kukurecit. Po ti se ke me zjarr atë apo ajo? Me zjarr, me zjarr, ajo është ndezur dhe rri e nxehtë. Dhe rri e nxehtë. Po kur bëhen byrekët, hiqen byrekët edhe futet dhe kukureci çfarë ke për porosi Në këtë gjatë lloj gjithë ditës. groje. Do të thonë këtu Po. byrekët janë të sapo dalë. Të sapo dalë, po. Një sekond, se nuk ja, këto janë byrekët, janë me lakra, ëh? Po, me lakra dhe me spinaq të përzier bashkë. Me lakra dhe me spinaq. Kurse këto i ke me mish koke e viçi. Me mish viçi? Po. Janë të ndryshëm domethënë, Të ndryshëm, të gjitha. po. Kjo si tave vjetër më duket. Po, të si e vjetra, do dikurshme. më thonë që mos të ngjisin dhe të pjeken sa më shumë. Më thënë, ky është sektori i byrekëve, u pas ka dhe mish këtu. Ka dhe mish po që hiqen A, që gjatë po e- ditës që do filloj do punoj. Që do fillosh të punosh. Ky është i sotshëm. I sotmi, i sotmi, të gjithë sotmit. Po kur mbaron gjithë këto gjëra? Po Po, gjatë sot ditës Ka të tjerë. janë shumë. Andej sektor tjetër është? Andej te sallatrat, te Na patatet, te lejojnë ato sasat, te zonjat, apo djatrat. ta Po shohim lejojnë pak? ose s'lejojnë? Hajde. Puna mbarë dhe na falni. Vetëm 2 minuta, vetëm 2 minuta do ikim. Qa sallata është po bëhen sot? Qa lakra? Sot sallatat ne këtu e kemi lokal tradicional. Sallat fshati, sallat jeshile, brokol, lule lakër. Ja, më në fund një vend që e gjej Kjo lakrën është, e egër. kjo, këto janë lakrat e egra. Po, pra, po, më Ne i këtë që të mbledhim. kënaqën shpirtin, po më në fund i gjeta. Këto janë Se zakonisht kjo është e keqja që ne nuk i kemi gjërat tona dhe Dhe bulmetrat jo salca. dhe qa vën greku themi ne, po na më qa s'kemi ne, Jo, plot ne kemi gjithë të mirat këtu. Gjithë të mirat e kemi. Salcë kosi, djath, xhaxhiq, po tradicionale kemi. Këto duam për ta shoqëruar. Po me sa shoh domatet i pas keni të mira shumë, po Domate të edhe freskëta, shumë të mira. Domatet tuaja, tuaja janë të Po, kopshtit? Po. Ju lumshin duart. Na rrofshi shumë faleminderit. Ndërkohë këtu e mira është të ulemi e të flasim, po për të mos shqetësuar njerëzit më mirë ulemi jashtë. Ulemi se për jashtë, E shikoj që janë familjare dhe nuk duan të bezdisen. Po tani çfarë po bëjmë, po kriposim mishin, ë? Po me krip sa prun, sa shumë i bëkeni, apo duhet që krip? Duhet. I kujt është, i kujt është, e kujt është ky? Mishi, Aha. mishi po, i vend, I Lunxhërisë, i zonës së Lunxhërisë. I Lunxhërisë është. Është. Keci Lunxhërisë. Keci Lunxhërisë, ashtu atje. Është babai më the, Po. që s'do të flasësh, kishe një hall sot që s'ke. Do vëri dhëmbët. Nuk e kurseja. Nuk e kursej të folur, më do, do vëri dhëmbët. Ë, kjo është e bukur, do ju punoni në familje. Po. Jeni kush? Ju, babai? Babai, mamaja, edhe nusja ose edhe motra. Që vjen si pas punës që kemi, që na Gjithë ndihmon. familja në punë. Po, po, gjithë I keni familja në ndarë punë. punët. Ato byrek Po. e mirë kush i bënte? Po ato i nis mamaja në mëngjes dhe i bën gati. Ndërkohë ka dhe punëtorë të tjerë, Ndërkohë janë dhe punëtorët e tjerë. sepse këtu ka shumë klientel, me që kuptoj. Qa ndodh? Më qa thot babai? Pse vin kaq shumë njerëz? Se jeni të mirë apo se nuk gënjeni me ushqimin? Se jemi dhe dhe të mirë jemi, po dhe me ushqimin nuk gënjemi, e punojmë me pastërti. Po punova pastërti do të Ecën, punon. Do të ecin. Po. Po mirë, vjen një moment të thua sa i lodhur jam. Po, u lodha shumë. Apo nga që kënaqesh Po, nga. na puna nga që ndjen dhe kënaqësi dhe kur e shkon që ke punë nuk e mendon lodhje. Atëherë vazhdon. Vazhdon, thua. Po, po. Ti jep shtys të ecësh më përpara. Këtu jemi në Valere, që është një prej vendeve që mua më ka lënë më shumë shije të mirë. Ushqimi. Për të tjera nuk e di, po për ushqimi kam provuar edhe diku tjetër te Marseli, por atje kishte shumë të huaj dhe unë doja një vend që ka shumë shqiptar, se unë mendoj që shqiptarët dinë të hanë, edhe më thanë ky është vendi, vendi i duhur. Tani shikojeni ju ç'do ha unë, që do hani dhe ju kur të vini. Kjo është? Ai është perime në zgarë dhe i ka udisur vez, djath dhe otull balsam. Ja dhe lakrat e egra. Po, Më duket se thash diçka gabim. Djathi lunxhëris ishte? po, djathi i lunxhit. Djathi lunxhit. Djathi i lunxhit. Kjo është tavolina te familja Guri, Po. në restorant Guri, e përgatitur prej familjarëve të gjithë, që bëjnë byrekun e shtëpisë me lakra dhe me spinaq. Po. Ishte? Me lakra me Me spinaq. spinaq. Ky është mishi i qingjit në hell, Ky është qingji në hell, e di si e kishte keci në hell, mos. Kec në hell. Unë si dalloj, kështu që mua çfarë do të më thuash e besoj, por dalloj një gjë ama, që këtë kërcën e di si e kishte, e provova për pak, pak para se të më pëlqeu shumë, po me një krip të lezetshme, shumë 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 të mirë. Ishte si, nuk e di, më më shijoi. Ka dhe shije se ne i pjekim vetëm vetëm me dru. Vetëm me dru. Vetëm me dru. Nuk përdorim fare as qymyr, as gas, as një gjë. Dhe mishi është domethënë si mund vesh ta bësh ti në një stan. Është origjinal, 100% bio. Dhe me që më the, të gjitha këtu janë të, të kopshit, të, të njerëzve Të tëra të të njohur, bërë vetë, po. të gjitha, ja sallata, Po. lakrat, me vezë janë bërë kukujt, perimet, djati lunxhit. Ë, këtu kemi kokën e E kecit. kecit, ato janë paridhaqet e qingjit, Paridhaqet kurse e ky është byreku që është i bërë vet, sallata që është përsëri mbjell vet, edhe lakrat. Edhe bukën të e egra. bëni vet. Po, edhe bukën Të vet. gjitha. Kjo është arsyeja, sepse unë ndonjëherë ë, ngacmohemi nga vende kështu në hapësirë që shikon të huaj që futen se tani jemi plot huaj, ndërsa unë këtu deri tani kam parë pafund shqiptar. Po, vetëm shqiptar. që më duken si të shtëpisë, sikur të njohin, sikur u kanë mbaruar punën vinë të hanë drekën. Kështu që ju lumt mendja që keni ditur të krijoni besim në një restorant si në shtëpi, si këtu Po. te Guri. Edhe faleminderit që na ftuat. Asnjë gjë. Faleminderit juve. Mirë se erdhët. Gëzuar. Gëzuar nga Gëzuar. Guri.